Varfëria është ulur këmbëkryq në Durrës. Sigurisht që ky problem është akoma më impret në zonat informale, aty ku banorët vijojnë të jenë të paintegruar në jetën e Durrësit. Ishkoneta është ai territori i qytetit ku afro 80% e familjeve i marrin ushqimet me listë. Pun fikse nuk kanë dhe si rrjedhoi nuk e din se kur do të kenë para për të bler ushqimet më të domosdoshme. Me fat janë ata banorë që kanë ndonjë pensionist në gjirin e familjes. Pasi të paktën e kanë një datë të sigurt në muaj ato të pensionit për të marrë ndonjë lek. Të tjerët punojnë me ditë duke marrë lopatën apo kazmën në duar në kërkim të ndonjë ore apo dite pune. Përballë këtij realiteti, marrja e ushqimeve me listë është e vetmja mënyrë që në tryezat e tyre të paktën të mos mungojë buka that. Me listë muaj fillon e marrën me listë. Do vjerë muaj na nuk kemi me çfarë mi pagu prap. Jo vetëm si familje. Po kretë këneta, të njëjtën kanë. Njëjtën problem. Ma fukara se këneta nuk ke, jo në rrethin e Durrësit, po në Shqipëri besoj se nuk ka. Kretë fukarajt në këneta kanë ashtë kretit. Me gjithë, a ju japin dyqanet me listë? Po na japin, na kanë dhonë, faleminderit për dyqanet, na kanë dhonë, po në s'kemi ku i marrin, me i pagujt. Si të mush ish mujnë, më kushte për gjallin nënës. Çfarë artikuj shbleni më shumë me listë? Ushqimore mo, vaj, sheqer, makarona, një sapun për t'la robat, që ata, që të blim tjetër. Ato gjëna të mira kanë falementu, ato si kemi mo. Këtu, 80% e njerëzve janë pa punë, punojnë njerëzit 2-3 ditë në mujtë. Edhe, ma fat lumi është ajë që ka një pensionist, një pension edhe e di që i vjen një ardhur. Për në ryshe tjertë janë gjithë pa punë, janë shumica pa punë. Ushqimet si blien? Ushqimet në çdo dyqan ka lista. Çdo dyqan ka lista, janë sa i çarçaf. Njerëzit tash kanë filluar edhe dyqanet të shtrëngohen se u bë lista çarçaf edhe u ka ra buxheti edhe dyqanet janë shtrënguar edhe to tash s'po japin më as me listë. Popli ka ra zero. Lista pa fond apo? Lista pa fond. Marrin njerëzit ato rrogën kur to japin. Rrogën marrin ato asistenca dhe përkraja sociale kush ka. Vi shlynë ato, fillojnë prapë, me para. Ky më betësh. Me gjithë listat zgjerohen pa fundësisht, arrin dhe një pikë kritike kur s'japin më dyqanë. Arrin lopestaj dhe ullë Shqipenin edhe i dëshkoj ku dëshkoj edhe ne dëshkoj ku dëshkoj, me në dhe në pash. Kjo situatë po rezikon edhe falimentimin e biznesit lokal. Paraja mungon, njerëzit numërojnë qindarkat dhe ushqimet merren thuajse vetëm duke shkruar emrin në listat që nuk kanë të sosur. Në këtë njësi ushqimore të Ishkonetës, borxhet nga listat llogariten në afro 20 deri në 30 milion lek të vjetra. Shpresa për t'i arkotuar këto para zbehet dita ditës, pasi komuniteti nuk ka punë. Për sa kohë është ushtroni aktivitetin këtu në Kle? Ne kemi 3 vjet. Fenomeni i blerjes me listë, për sa kohë ekziston? Këto ekziston që shkosh kur është kriju, do me thonë, popli këto. Në dyqanin tuaj, sa ka shkuar lista? 20-30 milion lek. Qa fitojmë, japim listë, dihet e e gjanë, a kupton, ku do, jo vëtëm të unë. Qfarë blenër, zakonisht me listë? Mil, makarona, a kupton, gjanë atë që duhet të nevojqme, për shpi. Ju thatë se keni një borç për i afro 20-30 milion lekësh nga konsumatorët, a rrezikon që të falimentoj i biznesit? Po normal që rrezikon, a kupton? Normal që rrezikon, po e mbojmë me zartë. Gjdo klient do me thonë që vjen këtu, qësë ma të vjen borç, edhe ku do shkëm ne. Gjusmën me lek, gjusmën pa lek, ato... A kupton, kjo është. Klientët janë korrekt, sa po marrin rrogat i paguajnë? Po klientët janë korrekt, po ku qofsa ato nuk punojnë, ku do i marrin? Që ti sjell, na kupton. Duke shkruar emrin dhe duke vënë firmën mbi një fletore. Kjo është mënyra e të marrit ushqime me listë. Kështu merren kryesisht thasat e miellit, fasulja, misri, buka, makaronat dhe vaj. E thënë ndryshe, vetëm ushqimet që të garantojnë ekzistencën.